Mbrëm bashkë me liderin e AAK-s zotëri Ramush Haradinaj u takuan të gjitha strukturat e AAK-s në Gjakov dhe diskutuan së bashku për problemet e shumta si në nivelin lokal ashtu edhe atë nacional. Takimi sot është natyrë pune, ne dëshirojmë me i trajtu aspektet që na preokupojnë për procesin zgjedhor që vjen. Do thotë t'i bisedojmë, t'i trajtojmë. Njëjtën kohë, dëshiroj edhe me ju thonë pikpamjet e mia, si po i shoh proceset edhe çka na pret. Ju falenderoj gjithë juve për angazhimin e juaj vazhdueshëm për sukseset tona. Dhe i themi zotit kryetar, kryeministrit tashëm, zotit Haradinaj, që ne do t'jemi mbështes të fuqishëm dhe para strukturave mund themi që punojmë që t'jemi dega më e fuqishme në Kosovë. Zotri Haradinaj me platformë konkrete para strukturave të AAK-s në Gjakov shpalosi vizionin se si duhet të qeverisi me vendin dhe theksoi se baza e aleancës është në Gjakov, ndaj nga këtu duhet të përgatitemi për fitore të madhe në zgjedhjet nacionale, të cilat do mbahen shumë shpejt.